një çështje tjetër do doja të komentonim së bashku duke u zhvendosur kështu në spektrin politik. Për për partit politike, por duke u fokusuar tek lindja e partive të reja. Në fakt gjatë këtij viti, një parti e re që u shtua listës shumë partive në Shqipëri ishte edhe ajo Arlind Qori Televizia Bashk. Kuptojmë që zoti Qori pati një një mbështetje të lartë të qytetarëve, po të kemi parasysh dhe renditjen e tij si kandidat për kryetar bashkie. Por jo vetëm kaq, edhe Adriatic Lapaj ka thënë për intervista të ndryshme në studio televizive që do të inicioj një lëvizje një parti, një lëvizje të re politike. Kjo mbetet për të sqaruar. Tani, ndërkaq është Edi Rama dhe Sali Berisha, të cilët vazhdojnë të jenë kryetar, ndonë se zoti Berisha nuk është kryetar de jure i partisë demokratike, por gjithsesi ai ka mbështetjen më të madhe të demokratve. Tani, a rrezikojnë këta të dy nga lindja e partive të reja, zoti Spahiu? Teorikisht po, praktikisht jo. Pse e them këtë? Teorikisht, gjithmonë establishmenti politik, që do të thotë Partia Socialiste dhe Partia Demokratike, kanë qenë të kërcënuara dhe rrezikuara nga futja e faktorëve të ri politik. Të gjithë pazaret e opozitës, e Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste në 33 vite kanë pasur një qëllim, një objektiv, një strategji. Moslënjen e futjes së partive të tjera në skakirën politike dhe ruajtjen e duopolit të tyre. Duke llogaritur dhe Ilir Metën që e kanë pasë gjollë gjithmonë njëherë me njëherë, njëherë me tjetër. Në këtë kontekst do të thoja që unë personalisht, moralisht, politikisht, personalisht, mbështes me çdo lloj mënyre, çdo forcë të re politike, duke filluar nga lëvizja bashkë Arlind Qorrit, nga nisma thurja e Endri Shabanit, nga lëvizja qytetare e Adriatic Lapajt, deri tek partit e reja si që janë Bindja Demokratike, si që janë Partia e Çanëve, LGK-ja, çdo parti tjetër me përjashtim të treshes që është Sali Berisha, Ilir Meta edhe Edi Rama. Mendoj që shqiptarët do i bënin nderin më të madh kombit, qofse i votonin këto parti, i mbështesnin këto lëvizje dhe nuk votonin. Po, a mjafton vetëm mbështetja e shqiptarëve?